Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në podcastin e tematikat e Sonic. Sot kemi të ftuar DJ Blank, ku sot do ta intervistoj për animet. DJ ka një uri nga animet, ku gjithashtu do të na sugjeroj disa prej tyre. Nëse mbani mend, DJ Blank në serinë e parë në sezonin e parë të podcastit ishte i ftuar për një quiz dhe foli pak edhe për rolet që ka dubluar. Do ju tregoj një pjesë të vogël nga sezoni i kaluar kur ai ishte i ftuar. Okej, okay, dhe harrova dhe një gjë. Ky quiz ka 6 pyetje. Pra, atëherë 6 pyetje. Gati. Okej, okay, le t'ja nisim. Pyetja e parë vjen nga seriali Dragamons. Kush e gjeti i pari kristalin? Dëgjoj alternativat deri në fund. 1. Daxi. Okay. 2. Boragani. 3. Mjeshtër Peros. 4. Grim Server. Kush e gjeti nga këta? Mund të them që është Dax. Bravo, e gjeta. Për audiencën besnike të Alptuns, besoj se rifreskuat kujtesën me këtë pjesë. Tani kam në linjë DJ Blank. Përshëndetje DJ, si kalove? Përshëndetje Sonic. Përshëndetje, përshëndetje DJ. Bas 2 vitesh u rikthym përsëri. Era fundit ishte në 2022-shin që isha i pari i ftuar, edhe përsëri jam i pari i ftuar tek këtë podcast. Dhe më bët qefi që madje erdhë edhe në sezonin e dytë, ku kësaj radhe ne do jemi komplet ndryshe nga sezoni i kaluar. Pra, nuk do kesh një quiz apo ku diun në një gjë tjetër, por do kesh diçka më epike që do flasim për anime. Ti e din që në është bërë një trend i madh në Shqipëri për anime, kështu që pse mos e hapnim edhe ne një temë të bukur me anime. Kështu që unë e di që ti e goxha një uri më sakt me anime, kështu që kam dëshirë që të flasësh goxha se çfarë anime shke parë, çfarë zhanri të pëlqen. Pra unë kam disa pyetje shumë të zezhme për ty. Sigurisht, ne e kemi avancu, sepse nga anime, nga cartoon të gjitha. Në të vërtet edhe unë i shjoj shumë animet. Vërtet më pëlqen shumë dhe për këtë pun unë të thërita sot që ti të na sugjerosh, jo vetëm mua, por edhe audiences që po na ndjek tani nga ekrani, pra nga YouTube-i, kam shumë dëshirë që të na sugjerosh diçka të bukur. Ke dëshirë të fillojmë me pyetjen e parë njëherë? Sigurisht, po para se t'ja nisim sot. Është diçka që e kemi zakon që duhet ta bëjmë gjithmonë. Jo vetëm këtë tematikë të Sony, po edhe cartoon, siç është vetëm diçka. Mos harroni të shtyni atë drejt butonin subscribe, që të shikoni perlat e radhës të Sonicut. Wow, të Sonicut. Sonicut. Sepse episodet e radhës të tematikave të Sonic din edhe më të parë, kështu që gjithë të çndojnë gati. Mos harroni. Shpejti dhe episodet subscribe, like, edhe ndiqni ta të zilen aty që t'u vinë çdo njoftim që hedh Alptunci. Por që deri sa ata ti shikojnë episodet e tjera, fokusohen te kjo një. Që është më bukur. Sigurisht. Sigurisht. Podcasti i momentit. Okej, atëherë DJ. Jam gati për pyetjet Sonic. Mësoj. Në rregull atë. Si fillim, çfarë anime i sugjeron publikut? Sugjero dy prej tyre. Në fillim me parçën, besoj shumë vetë e kanë pa, por ndoshta gjenerata më e rreth nuk besoj që ka pa, që është Death Note. Edhe është një anime shumë e bukur, të vërtetën. Ka shumë njerëz, paktën gjeneratat e vjetra që jemi ne, e kanë pa që në vitet 2007, nuk di në ato vite ka dalë jo, por që përveç se ta shkojnë ata në që janë ato, janë smart, njerëzit janë të zhruar, por edhe është një mesazh i bukur aty që unë kam kuptuar nga e gjithë seriali. Se përveç se njerëzit ta shijojnë të gjitha, është kjo që është Light për shembull. Që ai kërkon justice sepse ai ka marr power, ka marr shumë fuqi. Pra ka marrur fuqi, pra kërkon drejtësi më saktë. Pra justice kërkon drejtësi. Po kërkon drejtësi. Por që kam kuptuar diçka që një drejtësi ekstreme të çon ty në një drejtësi që përfundon humner. Dhe kjo është diçka që e kam mësuar aty. Gjithmonë të kesh një drejtësi bazuar gjithmonë ti është ra, jo ku ke diçka që të zhdon, sepse sa ma shumë fuqi të kesh, aq ma shumë korruptohesh nga i fuqi. E kuptoj, pra çdo gjë, pra domethënë në këtë anime, pra në këtë anime tregon që gjithçka e ka një limit. Pra gjithçka ti duhet bësh kujdes se me çfarë abuzon po e filmin. Gjeneratave të reja, jo së gjërë shumë, sepse jo vetëm të rritën të, sepse ka skena shumë të zezshma aty që ky po mundot të del nga situata, po thjesht aty ndodh e kundërta e një drejtësie që thon njerëzit. Çfarë ndodh nëse është e kundërta? Çfarë ndodh me një fund të paparashikueshëm, që është vërtetë? Vërtet. Sepse ne kemi funde që janë bukra, jo me mbret të gjitha, por që ti dish nëse dhe kemi disa funde që janë
pabarashkueshme, nuk du me bos në fakt, për në episodin e kaluar të tematikat e Sonic po flisja për animet, ku madje thash që gjithmonë animet, po flasin vetëm animet, pa prekur as edhe një tjetër gjë. Pra, animet ka një tjetër lloj koncepti dhe një tjetër lloj thelbi historie. Pra, nuk është se gjithmonë është ai heroi që do mbizotroj apo ai protagonisti që do ketë një fund të lumtur. Pra, gjithmonë ka edhe ndoshta një fund të hidhur ose diçka që fansat nuk e presin për një serial. Po, bra. Edhe kjo është ideja sepse edhe personazhet kryesorë nuk ose gjithmonë ata të jenë le themi më të mirët, ata heronë. Po nëse ata janë të këqinj, domethënë ata në fillim janë njerëz të mirë, por që nga një fuqi natyrore që jepet sidomos me Death Note-in, ai rikthehet në një thjesht i bëhet fiksim, korruptohet komplet nga ajo power që ai ka fituar. Dhe prandaj njerëzve gjeneratës të fëmijëve, edhe njerëz që ndoshta se kanë pa akoma që janë në moshë të madhe, jo së gjëra ta shohin, sepse përveç justice, drejtësia që ka aty mund të sen edhe gjërat e tjera shumë që të bëhen më smart, që të inspirohen, jo të bëhen si karakteri, si personazhe të tjera antagonistë. Po, le të themi të inspirohen që të bëhen më shumë të zgjuar. Të bëhen më të kujdesshëm, të bëhen më të kujdesshëm në çfarë lloj gjëje bëjnë, në çfarë drejtimi shkojnë. Të shikojnë edhe drejtësinë, po edhe anën e kundërt të drejtësisë që ndodh. Të shikojnë gjithmonë mesazhet, jo vetëm, domethënë e shikojnë për ta parë. Pra të kuptojnë thelbin. Që mbasi, prandaj kam sugjeruar këtë sepse kur njerëzit ta mbarojnë komplet serialin, thonë vetë, "Okej, kuptova diçka." Nuk kanë gjetë mendje, edhe pse kanë mbaruar serialin, u prap e kam në mendje akoma. Akoma shikoj kipe. Ato momente, ato skena akoma i kam mendje time. Ne fix. Edhe i përbundem me mendje të bëhem edhe unë kështu i zgjuar si ky. Po pa u po, le të themi i keq, siç ka thënë Lighti. Çe kërkon drejtësi. Kështu që Death Note-in e sugjeroj. Më pëlqeu ky review nga ana jote dhe kam një dëshirë, domthonë, të di çfarë vlerësimi jep Death Note në përgjithësi. Pra, nga 1 deri ke 10. Unë jap 10 nga 10. 10 nga 10. Pra ti besoje ke jo ti besoje jo ke në listën tënde më të preferuar nga animet e tjera. Po, sepse kjo komplet historia, skripti, animacioni, çdo gjë, sidomos për ato vitet e para që ndoshta në vitet 2007-2008 animet kanë qenë në trend, le të themi popular, po nuk kanë qenë dashur ato që janë tani, që janë është goxha e përhapur, në qoftë se po flasim për Shqipëri njëherë, është goxha e përhapur. Edhe nëse dikush nuk shef anime, ka të gjuhë për anime. Fix. E ke parasysh? Ose ku më thanë që unë nuk e kam pa Goku, po ama e njofë se kush është Goku. Do më thanë, kënë gjuhë, ti e kënë menjë. Të pak të mund të kemi parë edhe një klip. Pra edhe dikush nuk është fan si anime dhe mund të ketë parë një klip. Po edhe një klip. Do zdoj e ke pa një klip. Po animja e dytë, qëfar mund të sugjerosh publikut? Animja e dytë është një anime që në 2021 që e kam pa këtë, që letemi bazohet në shkollë. Kjo qëtë Oregairu, edhe është një anime e cila që i ke parasysh këta njerëz që për shumë janë introvert. Për shkak. Janë të zgjuar, ama kanë një problem me këto lë njerëz se kujtojnë që janë më të mirë se të gjithë. Ata kujtojnë se jo vetëm kanë një lloj ideje të gabuar, po thua. Edhe nga ky anime është diçka. Personazhi kryesor është smart, është i zgjuar. Domethënë i kupton njerëzit, ato sjelljet e njerëzve, po ai kanë një problem të vetin, edhe pse është i zgjuar, që ka problem me komunikim, që të bëhesh shok. Edhe kjo anime që ka 3 sezone, çdo sezon ka 13 ose 12 episode. Çdo episod ky mësohet sikur të komunikojë më mirë me njerëzit. Futet në një klub ti pra arrit aftësitë e tij të komunikimit dhe socializohet më shumë me të tjerët. Po bra, anime tregon që ky nga një po e quajmë një loner i vetmuar në shkollë sepse është i zhuar. Anime fokusohet që ky është ajo rritja e karakterit, e personazhit që nga një tip se ndoshta njerëzit e shohin se më një madh. Ama pasaj këtu do më thënë, qdo episod më thënë me komuniku, pasaj bo shok, bo le temi miqë shumë tjerë, edhe pa i bo spoiler njerëzve do më thënë. Bët më jaft, bët akoma dhe më jaft do më thënë, për në pjesën e socializimi. Po bra, sepse kjo e një me tërgon një mesaj, sa do i zgjuar tjesh, nëse ti nuk i mirë të pakën komunikosh, dhe shoqëri sepse u mendoj se gjithmonë të kesh një person që të flasësh, të kesh një grup tëndin që ndihesh mirë është gjëja më po është gjë më e rëndësishme fakt që të kesh atë shoqërinë që vërtet të përshtatet dhe të dëgjon deri në fund dhe ti komunikon më lirshëm me ata. Është gjëja më e rëndësishme sigurisht. Dhe kjo është mesazhi për shumë njerëz që ndoshta çdo ditë më shumë mund të shohin video motivuese, po nuk është gjë, vetëm ajo që njerëz do të dinë. Duhet t'jesh smart, po ma mos është t'kesh gjithmon atë rrethin tënd që gjithmon të t'ben t'jesh mirë dhe t'vazhdoni gjithmon për para. Sepse
jo çdo gjë është vetëm. Njeriu deti ku mund t'ia dalë vetëm, por gjithmonë është më mirë që të kesh njerëz të afërm. Edhe prandaj këtë anime sugjeroj 100% që edhe njerëzit ta shohin, sepse fokusohet tek njerëzit që janë të vetmuar, janë të zgjuar, pra janë, me këtë nuk janë të afërm. Pra shikoj që ka shumë koherencë anime me këtë problemin që një domethënë një pjesë e madhe njerëz mund ta them kohët e fundit janë bërë paksa asocial si njerëz, pra janë bërë introverta ose ka dhe njerëz që janë të ndrojtur dhe mund t'i tregojnë, mund t'i japin një mesazh shumë të mirë atyre që janë introvert, që nuk socializohen shumë lehtë me njerëzit. Po, domethënë çdo ditë më shumë edhe ato njerëz që ndoshta ndjejnë veten, do të gjen ndoshta një serial që përshtatet një çik, por që edhe ku ta shohin atë serialin, dhe thonë, "Okej, okay, ky çon nga si un, ky çon nga loner si puna ime." Ma shifë mirë sepse ai personazhi çdo episod, ai po zhvillohet më shumë, ai po mësohet të komunikojë kjo e ma shumë e njerëzit, zirë shoqëri, nga një tip serios bën një tip shumë i hapur. Edhe kjo është që të thot të rritesh. Më pëlqeu. Edhe pra nda e sugjeroj. Qita goxha interesante dhe ju a sugjeroj gjithë të qikoni animen Oregaru. Një anime që e ka sugjeruar DJ dhe kur nuk zhgënjem nga shijet e DJ-t për animen. Po qëfar votimi mund t'i apësh edhe kësaj të dytës për para se të t'ambyllim për pyetjen e parë? Unë jap thjesht 8.8 jap. Okej, 8.8. Goxha vlerësimi i madh, më pëlqeu. Tani, a mendon se janë shtuar fancët e animeve në Shqipëri? Sipas këndvështrimit tënd, jep një këndvështrim tëndin. Flas vërtetën po. Flas vërtetën po, sepse që ne e dim që nga pandemia qëra atërës, sepse në për vite për shembull 2019 e poshtë, çiko anime të ushqifshin Shqipëri. Ishte le themi ai komuniteti. Po, por ama shiko, por ama me sa vëreja sërish nuk ishin ato idenë duhur të aspektit anime. Sepse shumë njerëz që të flas vërtet jam i zhgënim nga shumë njerëz që akoma ngatrojnë kukllat me kartunce dhe animacionin dhe animet. Duhet goxha për të folur për këtë temë, realisht është goxha problem. Shumë njerëzve, fëmijëve, jo se që mos i të gjen këta njerëz që kujtojnë që ato janë thjesht kukllat janë ato që i blem dyqan. Fix, ato që i blem dyqan, po fix. Madje edhe Barbie. Madje edhe Barbie e kanë bërë animacion, dhe atë duhet ta qesh film i animuar. Tani e kanë bërë dhe real life e kanë bërë. Nuk mund ta qesh, po shoh kukullën në televizor. Pra, çdo gjë ka atë aspektin e vet. Dhe problemi është sepse shqiptarët për vite, ndoshta dekadë, kanë gatuar animet, serialet të animuara me kukulla që i bëjmë dyqan. Por që shoh se të paktën 4 vitet e fundit, sikush meria e enjve është ka ndryshuar goxha dhe ka goxha kërkesa për të cilur material animesh në Shqipëri gjithashtu. Edhe diçka që më ka pëlqyer shumë që le të themi njerëz që ishin gjithë mbyllur, ka pas shqiptar që janë kthyer mbrapa në kohë ka thënë vetë, "Ej, unë dhe rishikoj Yu-Gi-Oh!" dhe shoh Naruto. Pse? Sepse ku isha i vogël, i kam shijuar ato lloj animesh. Vazhdoi domethënë komuniteti vazhdoi edhe u shtuat më shumë. Edhe tani jemi me një pikë shumë të lartë që nuk ju bie më shumë fëmijëria. Edhe njerëz tani presin seriale të tjera të po dalin. Ta njerëz ndoshta shqiptar që shohin anime, ndoshta nga 5 seriale në ditë. Ta vëmë. Shumë e vërtet. Një madje shumë veta që shikojnë shumë anime. Nëse njerëzit do të shohin, le të themi, materiale anime më të bukura, ani ka tunë se sepse. Wow, kemi goxha anime, anime pafund, qofshin seriale apo filma apo special. Madje për shokun tim Sonic shkojmë 2000 subscribers të themi shumë atë. Shtypni atë butonin subscribe. Bëni atë trend subscribe. DJ, kam një pyetje tjetër. Cili zhanër të tërheqin më shumë animet? Paktën në rastin tim, që flas për veten time, janë këto që si po i quajmë këto? Anime smart. Për shembull, pra ty të pëlqejn anime të kategorisë slice of life pak a shumë. Po, ato më pëlqejn sepse pak shkon pëlqen edhe tia, për shumë ka romance, ka aksion. Por ti të pëlqen, shiko, ty të pëlqen animet që prekin ndoshta një pjesë të realitetit ku njerëzit deri diku e gjejnë veten në një personazh apo një tjetër. Po, le të themi vitet e fundit këto kam. Okej. Por që sigurisht nuk i harroj ato të vjetrat me aksion. Ato animet kanë qenë Po e themi alla shqiptarsh, ato animet kanë qenë se baby që ne kemi nisur pastaj me animet e tjera. Ka qenë se baby, ka pas njëzeta të rrës, Naruto, Goku, wow. Zenkin, Pa fund. Animet e vjetrat apo të rejat, cilat të pëlqen dhe pse? Është pak e vështirë këtë rast, sepse e vjetra është jo nostalgjike, që ti nuk mundesh do t'i të ushqyosh, sepse i ritmë të. Por që kemi dhe këto të rejat që jemi mësu. Është pak e vështirë përgjigjja, sepse për mua është qik 50-50, sepse edhe nga këto të rejat, po mësim shumë gjëra, ama kemi mësu shumë gjëra dhe nga këto të vjetra, sepse ku ishim vogël, ndoshta i shifshim sa për qejtë,
ma pasaj kur rritësht ti e shefën shumë mjetë mesajin. Kjo që, unë them të dyja... Nuk i ndanë dot, janë si gishtat e dorës. Të vetën. Nuk i ndash dot. Si gishtat e dorës. Në është 50-50. Se po flasin për nostalgjin edhe për këto të vjetë që po i shumë. E vërtet, nuk... Je, është pytje gogja e vështirë, është pytje gogja e vështirë. Që që me pak fjallë, unë zhjetë dy me thënë je 50-50. Oke. 50-50, po. Peshorja nuk shko asë najt asë djetë, shko... Aty ku duhet, aty ku duhet. Por në këtë rast, do me thënë, peshorja është, do me thënë, në një balancim, të dyja në mënyrën e barabartë. Balancë, ma, te sa të shkojmë 2.000 subscribers, 1.000 subscribers, plus 1.000. Po bën fix, DJ, po bën fix e ato YouTuberat, që sa kalojnë 2 minuta, subscribe to my channel, please. Reklamimin që bën DJ nuk e bën njeri. Ok, atër DJ, do më thuash tani top 3 anime të tua të preferuar. Ni, Classroom of the Elite, që le themi unë këtë qytë parën. Dy, a ti kishtë kam pak shumë. Qëfar të vjenë në mëndin në këto momente? Mund temë Masamune Kun, që është kjo komedi Masamune Kun Revenge Roya, që është komedi. Po treshi? Edhe treti është Battle Spirits, që është shpirtat e betesës që kemi të lune. Sepse për mu i ka, ajo i ka gjitha. Ajo i ka fut, jo vetëm, se në bajme këtë kemi diskutuar, duket tek tematikat e Sonic. Po, e kemi diskutuar, tek episodi parë. Tu e di. Edhe ajo gjithmonë, se ne kemi dublu të gjitha shpirtat e betejës. Ka qenë shpirtrat e betejës, gjenerata më e re që doli në Japoni dhe ne e sollëm për herë të parë në Shqipëri, që sollëm Revolucionin dhe Mirazhin, që ka qenë sezoni 2 me 4 episode, ka qenë 1-shi me 5 dhe 2-shi ka qenë me 4. Madje tek Alptons Plusi kemi me Dan Bunchin. Wow, edhe atë mos e humbisni, gjithë shikojeni, edhe ajo shumë e bukur, por sipas preferencës time, se tani po flas si një sikur po më intervistojnë këto momente, sipas me mua ka pëlqyer më shumë me Galetin dhe Vartun. Ka qenë një ndër historitë më të bukura, më epike. Po, ajo, le të themi, shikoj, ajo ka qenë fillimi i asaj, domethënë, sepse aty më pëlqen sigurisht që ai ka favor sepse ka elemente shumë të mira, bazohet ke jeta reale. Si fillim ajo mund të sjell nostalgjinë e letrave Yugi. Kjo është një avancim i mirë me letra. E dyta, njerëzit mundohen është ajo pjesa racizmit, mos kenë armë, luftra, po njerëzit komunikojnë. Më pëlqen shumë sepse përcjell dhe një mesazh për pjesën e dhunës dhe përdorimit të forcës. Është edhe ajo një gjë shumë e bukur, një gjë shumë e mesazh vërtet goxha me vlerë. Sepse ajo gjithmonë forcon pjesën e komunikimit, që njerëzit komunikojnë jo të bëjnë lufta, sepse me lufta nuk zgjedh absolutisht asgjë. Prandaj, ndoshta nga anime çon paktën i sugjeroj shumë njerëzve. Është kjo që kemi dublune, sepse të regon realitetin e botës tonë, edhe shumë element tjerë që njëzë dunë i dunë. A dhe një aksion, Battle Spirits, shpirtat e betejës. Pra, do me thënë, një, Classroom of Elite, dy, Masamune Kun no Revenge, më falni janë që ose po e them gabim emrin, dhe treta, Battle Spirits, ose shpirtat e betejës, si që është përkthyer edhe në gjuhën Shqipe. Pyetja e fundit, një pyetje e fundit që, oke, këtu besoj edhe këtu të kesh shumë të vështirë. A nuk është me spec kjo? Shiko, të kam kapur një dy personazhe, të cilët ti pëlqen shumë, sepse unë ta di preferencën tënde. Sidomos edhe këtu siç po shikoni ju tani, tur tek gjysma ime, nëse shikoni, është edhe një personazh që DJ ka shumë qejf. E ka në për PFP, profil fotoja. Pyetja fundit është: a janë Akoji apo Light Yagami? Po. Në të vërtetë këtu në internet është bërë shumë dhe themi një debate. Është goxha, edhe ne kemi debatuar pak. Është diçka që vazhdon për debat, ama për mendimin tim, të dy janë zgjuar. Shiko, po të kesh fuqi, prapë zgjuar je, po të kesh atë power po nesër. Mendoj kan po flas pa fuqi, pa death note. Të janë të dy zgjuar. Ama thjesht kushën pëlqen, mund të thësh kushën pëlqen, ha? Them, o, po, do fillojnë komente tani, pse DJ pëlqen ajo në Koji dhe jo Light Yagami. Dërsa unë pëlqej Light Yagami, më vjen keq, po këtu me DJ nuk jam kësaj radhe. Unë jam me Light Yagamin. Oh, me që nga puna këshu Sonic, letë luajmë një letë Battle Spirits, shpirtat e betejës bashkë dhe betonë në një më mirë. Fort, atër e shojmë. Do gati, gale. Sonic vs. DJ. Letë hapën portat. Le të hapën portat. Ja, bra. E nxori kokën dhe dubluesi këtu. DJ yes. Blank, falenderoj shumë që u bëre pjesë e podcastit, sidomos për këtë intervistë që e shijova vërtet shumë.
Dhe dhe të falenderoj po ashtu edhe që u bërë pjesë. Sepse janë herë e tretë duket ka qenë se i shfaqur edhe herë tjetër në sezonin e parë, por ne prap ne nuk e kemi mbyllur me kaq, sepse DJ do jetë sërish edhe në një tjetër. Çka doni doni episod, apo jo? Me pak fjalë doni doni më këtu ke, nuk i gjesh në vëzhgim. Nuk jesh në vëzhgim. Edhe ti çka pas ta mbyllim. Për shikuesit vazhdoni sepse episodet e radhës tematikat e Sonic di keni. Tesh një fjalë legjendare. Spoilers nuk jap, edhe nëse më kërkon dash, po. Dash go, just spoiler ke episodi i parë. Vetëm prisni. Japësh edhe ti pastaj nuk na e shohin më video DJ. Tani me që folëm sërish për animet, do të luaj një muzikë shumë të bukur nga filmi Beyblade shkatrimi i botës. Le ta dëgjojmë. Do të kalojmë direkte në episodin e radhës në aventurat e mia. Shumë gjëra interesante do të ndodhin në këtë episod. Le ta ndjekim. Tani do të prezantoj keqbërësin më të çmendur Eggman, armiku im i përbetuar. Jo se nuk e prezantova në serinë e parë, por dua t'ju njoh më mirë me të. Eggman zbriti në planetin Tokë me planin e tij të dështuar. Ishte aq i zgënjur saqë ulëriste nga inati. Ndërkohë që Eggman po ulëriste nga inati nga mbrapa Shenaklesin, një nga miqtë e mi i cili dëshironte një hakmarrje ndaj Eggmanit. Por që Eggmanit i shpëtonte të lasheve, sa ajo një histori për mua dhe Tails, që Knucklesi ta besonte. Por Knuckles si naiv që është e besoj sa ishte në historisë e Eggmanit dhe që të dy nga armiqtë që ishin u bën aleat. Eggmani po shijon ditët e tij të fundit sepse mendoi se aleanca do të vazhdonte me Knucklesin. Por hey, gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra. Një ditë merret vesh e vërteta. Çfarë do të ndodhë në serinë e fundit? A do të bashkohet Knucklesi me ne? Atëherë na ndiqni. Keni ndonjë kafshë shtëpiake? Nëse po, sa të lidhur jeni me ta shpirtërisht? E di që shumë për jush u çuditë se si erdhi kjo pyetje kaq papritur nga ana ime. Por, do t'ju tregoj historinë e një qeni me emrin Rocky që mërzitet sepse shoqja e tij largohet për shkak të pronarit. Më shumë detaje, le të shohim videon. Ky qen me emrin Rocky u bë viral. Ai u rrit me këtë lop, por për shkak të problemeve financiare pronarit ju desh ta shiste lopën. Rocky u mërzit shumë. Ai donte sërish shoqen e tij. Ai nuk mundi më, kështu që një ditë nisur nga malli, shkoi për të gjetur shoqen e tij, duke i dëgjuar zhurmën që bënte. Ishte një bashkim mallëngjyes. Por pronari duhet t'i ndante ata sërish. Kur ai pa trishtimin e Rocky që madje as nuk hante, pronari kuptoi se sa miq ishin në të vërtetë. Për hir të Rockyt, lopën e sollën mbrapsht. Sa prek se ju duk kjo histori me qenin Rocky? Si ju duk kjo histori?
Ndoshta ju duket pak se qesharake, por nuk është edhe aq sa ju duket. Gjithsesi, kaloj në temën tjetër tek faktet e ndryshme. Fakte të ndryshme. Njeriu më i fortë në tokë. Kush është njeriu më i fortë në tokë? Supermani, sigurisht. Jo, prit. Ai nuk është i vërtetë. E po, si ndoshta për Arnold Schwarzenegger, por që përsëri jo. Njeriu më i fortë që ka jetuar ka qenë një njeri me emrin Louis Cyr që ka jetuar nga 1863 deri në 1912. A i ishte një djalë fermer nga Kanadaja me një trup si një barel gigande dhe me një biceps të jashtë zakonshme. A i shumë letë mund të mbante një fuqi të madhe vetëm me një kra, dhe a i mund të shtynte një makinë madhërash në përhekurudha. Në një kohë tjetër, 18 njerëz u kombinua në një peshë prej 4000 kile që qëndronin në një platformë që pastaj Luisi i mbajti. Forca e tij u vërtetua në vitin 1891 para 10.000 njerëzve, ku ai po ndeshej me 4 kuaj të fuqishëm. 2 kuaj në të majt dhe 2 kuaj në të djathtë. Kuaj tërhiqnin dhe e tërhiqnin që të kopusnin krahët e Luisit nga trupi i tij. Luisi as nuk u lodh fare. E mrekullueshme, por forca e Luisit ishte më e fortë se 4 kuaj së bashku. Luisi u martua me Molinën, një grua të shkurtër, por shumë e bukur. Dhe për fat të mirë, ajo ishte një buzhinjere e shkëlqyer, dhe nga kjo Luisi vazhdoi të rriste muskujt e tij. Ai udhëtoi botën përpara se të vendoste të bëhej si hanxhi në shtëpi në Kanada. Qëndroni pamposhtur si njeriu më i fortë në tokë. Pra Zoti Arnold dhe Zoti Superman, në krahasim me Luisin, ju jeni thjesht sopa letrash. Me kaq që mbyllim për sot. Mos harroni të na bëni subscribe në YouTube dhe mos harroni të na bëni follow në rrjetet tona sociale Instagram dhe TikTok me emrin Alptunc. Ju falenderojmë që na ndoqët deri në fund. Bashkë do të shihemi të dielën tjetër. Miru pafshim. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në podcastin e tematikat e Sonic. Sot kemi të ftuar DJ Blank, ku sot do të anë intervistoj, do të... Filloj bugur. Do ju tregoj një pjesë të vogël nga sezoni kaluar, kur a ishte i ftuar. Doli dhe më rim. Oke. Okay. Let's go, man. Për audiencën besnike të Alptunc, bes... Po prit po plapi! Aaaa! Nisë. Po filloj, mos fort. Sigurisht, ne kemi avancu. Sepse nga anime, nga cartoon, se gjitha, edhe, si da them, ne po i shiojmë shumë, edhe, po, si da them, edhe...